Ndërsa shumica e njerëzve mendojnë ende si t'i shpëtojnë të nxehtit që ka pushtuar vendin këtë verë, anvisat e Voskopojës kanë nisur përgatitjet për stinën e dimrit. Jorgjin dhe Ilirikën i gjejmë në pragun e oborrit, duke përgatitur petkat, një nga ushqimet që përfshin zahiret që përgatiten për dimër. E ndërsa në zonat e tjera malore, ku dimër fillon shpejt dhe ikën vonë, anvisat i përgatisin zahiret për familjet e tyre. Në fshatin turistik të Voskopojës, zahiret e dimrit përgatiten edhe për vizitorët e shumtë, që nuk mungojnë as në stinën e dimrit. Dhe për këtë, anvisat ka nisur që tani nga puna, për të përballuar kërkesat e shumta që kanë. Jo, unë kam për njerëzit tim, kam për osira, për lokale, që më për osira. Po dhe tuaj, kanë marë grekë, gjermanë, francezë, kanë marë, se ata i thonë pasta. Nuk i thonë dinata, petka dhe... Qarë thonë kër i provojnë për lokalit, kënaqen. Ju përqen një gjithë tradicionale që ata nuk e kanë. Këto janë të prodhuara nga duart, jo nga fabrikat. Bejmë petka, trahan, bejmë që i kemi për dimër këto. Në këto kohë beari, i bejmë. E që kur kam qenë e vogël, që 15 vjeç më kam mësuar mamajat. Në Voskopojë kanë kuptuar që përveç trashëgimisë kulturore me kishat e vjetra dhe natyrën e mrekullueshme, një pjesë e kënaqësisë së vizitorëve janë edhe ushqimet. Dhe për këtë arsye, ato po përpiqen që gatimet tradicionale t'i trashëgojnë. Por brezi i ri nuk duket edhe aq interesuar. Merren me studime, merren me pushimet e shkollës, në plazhet, këto gjërat kur i thonë të rinisë të sotme. Për të ngrenë duan, për të ngrenë, po për të munduar duart, nuk e kanë kaq më qef. Në fakt, restorantet e Voskopojës që tani kanë filluar të hasin vështirësi në sigurimin e ushqimeve tradicionale të zonës, pasi nga viti në vit, sasi të prodhuara nga anvisat po bëhen më të pakta.